Grupi nismëtar I Lëvizjes për Vetëpastrim brenda mazhorancës nuk ka reaguar ashpër ndaj pozicionimit më të fundit të kryetarit Socialist Fatos Nano në mbledhjen e Komitetit të Përgjithshëm Drejtues, I cili miratoi paktin politik për stabilitet në qeverisje. Anëtarët e lëvizjes thanë se kjo është një lëvizje normale për Nanon, të cilit I duhet të sillet si kryetar partie tashmë. Megjithatë, lëvizja në çdo rast do të vazhdojë edhe pa Nanon. Për anëtarën e kryesisë Makbule Çeço, kjo nuk do të thotë se ati I mbyllen dyert drejtkarikës së presidentit. Problemi është që gjithse kush prej nesh, në me thënë që I është futur politikës, do të ketë edhe ato pikat e referimit se ku synon që të shkoj dhe për deri sa ploteson të gjitha kërkesat e kushtetutës për të dhe madh dhe aftësit e ti, duke qënë dhe kryetari I partisë mazhorancës, me thënë në raport me gjithë të tjerët është më I votuari. Nga gjithë të tjerët brënda forumit që do të anëgjeri ose brënda strukturës politike që do të anëgjerë kandidaturën. Rreth 20 deputet të mazhorancës kanë nënshkruar tashmë një deklarat për mes të cilës heqin dorë vullnetarisht nga imuniteti I tyre parlamentar. Burimet zyrtare thanë se mes tyre është dhe kryetari Nano, por nuk dihet nëse kanë firmosur ata që janë akuzuar më së shumti prej tij. Këto sqarime pritet të bëhen publike në mbledhjen më të afërt të Komisionit Parlamentar të mandateve.